Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës ka mbajtur sot mbledhjen e radhës, ku diskutua për përgatitjet finale për muajin e Ramazanit dhe për situatën aktuale nga pandemia COVID-19. Nga e marta, të gjithë besimtarët muslimanë të rojit shqiptare do të presin muajin e Ramazanit, muaj ky në të cilin besimtarët rritin devotshmërinë e tyre. Gjatë kësaj mbledhje, u diskutua edhe për situatën pandemike me COVID-19, ku në kohën e fundit janë shtuar rastet e infektimit me që rast ka ardhur deri tek ndërmarrja disa masave për parandalimin e përhapjes së këtij virusi. Në këtë mbledhje u diskutua për ngritjen e vetëdijes që respektimi masave të jetë në nivelin më të lartë, në mënyrë që gjendja nga pandemia të mos përkeqësohet edhe më shumë, si dhe të ruhet shëndeti publik, në veçanti qatë muajit të Ramazanit.